pikëllimi. Pikëllimi është një gjendje reaguese, reflektuese kundër gëzimit dhe lumturisë. Kjo gjendje ndodh kur njeriu hum personin e dashur, diçka të shtrenjtë, kur ati ndodh ndonjë incident apo pëson disfat në kryerjen e një pune të rëndësishme. Babalarët dhe nënat zakonisht ndihen të pikëlluar kur bitë e tyre nuk gjenden pranë tyre, kur atyre u shkaktohet ndonjë dëm apo kur u ndodh diçka e pakëndshme. Kur ani vë theksin mbi pikëllimin e nënës së Musait, paqja qoftë mbi të, kur ajo e futi atë në ark dhe e lëshoi në lum dhe kur vala e ujit e largoi Musain, paqja qoftë mbi të nga ajo. Kështu ne e kthyem atë te nëna e vet që ajo të gëzohej e të mos pikëllohej dhe që ta dinte se premtimi i Allahut është i vërtet, por shumica e njerëzve nuk e din. Kur shkoi motra jote e tha, a doni t'ju tregoj dikë që do të kujdeset për atë? Ne të kthyem te nëna jote që ajo të gëzohej dhe të mos pikëllohej më. Pastaj ti vrave një njeri, por ne të shpëtuam nga brenga dhe të vum në sprova të shumta. Ti qëndrove me vite të tëra midis banorëve të Medjenit, pastaj erdhe sipas porosisë së caktuar, o Musa. Kurani e përshkruan kështu pikëllimin e Jakubit, paqja qoftë mbi të, kur humbi të birin Jusufin. U largua prej tyre dhe tha, o i mirë i unë për Jusufin, syti ishin zbardhur prej pikëllimi dhe ishte plot zemërim. Ata than për Allahun ti po e përmend Jusufin pa pushim sa që do të smuresh rënd ose do të vdesësh. Jakubi tha, unë dhimbjen time dhe pikëllimin tim ja paraqes vetëm Allahut, e nga Allahu di atë që nuk e dini ju. Kurani gjithashtu e përshkruan në këtë mënyrë gjendjen e pikëllimit të besimtarve të varfër që erdhën pranë profetit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, dhe kërkuan që së bashku me të të dilnin nga Medina për të luftuar në rrugt të Zotit. Mirpo profeti i nderuar, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, u tha atyre se nuk kishte ndonjë lajm që t'ua jepte dhe si përfundim, ata u kthyen nga profeti me lodhë në sy e të pikëlluar. Thuaj, çfarë prisni për ne, përveç se njërës prej dy të mirave, fitores ose martirizimit, ndërsa ne po presim që Allahu t'ju godas me dënim nga ana e ti, ose me duar tona, pra pritni se dhe ne me ju do të presim. Kurani ka përmendur pikëllimin e Ebu Bekrit në kohën që ishte në shpellë, së bashku me profetin paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e ti, kur jo besimtarët Kurejsh po i ndiqnin me qëllim që të vrisnin profetin e ti. Nëse ju nuk e ndihmoni atë Muhammedin, Allahu tashmë ka ndihmuar ditën kur atë e dëbuan mohuesit vetë të dytin, kur ishin në shpellë, ai i thoshte shokut të vet, mos u mërzit se Allahu është vërtet me ne. Atëherë Allahu zbriti qetësinë vet mbi të, e ndihmoi me një ushtri të padukshme engjësh dhe bëri që fjala e jo besimtarve të jetë më e poshtëruara kurse fjala e Allahut të jetë më e lartësuara. Vërtet Allahu është i plotfuqishëm dhe i urtë. Profeti i nderuar, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij në kohën që pas e jo besimtarët e Mekës nuk po e pranonin ftesën e tij për të besuar në Zot dhe në Kur'anin që ishte zbritur atij, ndjeu hidhërim dhe pikëllim. Ti jo Muhammed mos u brengos nga ata që nxitojnë në mohim, sepse në të vërtetë ata nuk mund ta dëmtojnë Allahun as pak. Allahu dëshiron që të mos i shpërblejmë kur fardhurat në botën tjetër dhe për ata kanë dëshkim të madh. Sa për ata që nuk besojnë ti o Muhammed mos u brengos nga mohimi tyre, ata do të kthehen te ne e ne do t'i njoftojmë për atë që kanë bërë, me të vërtet Allahu, diçka në zemrat e njerëzve. A i gjithashtu pikëllua kur dëgjoj fjallën e jo besimtarve për Zotin dhe për gënjeshtrimin e vetë. Mos u dëshpëro nga fjallët e tyre, ne e dim çfarë fshehin dhe çfarë shpallin, ne e dim se ty të zemëron ajo që thon ata. Në të vërtet nuk jeti ai që po mohojnë ata, por keqbërësit po mohojnë shpalljet e Allahut. Në shumë ajete e Kurani ka përmendur pikëllimin për krah frikës. Kjo tregon se pikëllimi dhe frika janë dy gjendje reaguese, reflektuese të zymta, të cilat po t'i rastisin njeriut, ja erësojnë paqen e jetës. Ajetet e përmendura gjithashtu janë tregues të kësaj çështjeje se në besimin në Zot, në devotshmëri dhe në punë të mira ekziston një fuqi që e imunizon njeriun nga frika dhe nga pikëllimi, dhe kur ata gjenden në këtë gjendje angazhohet në shërimin e tyre. Ajetet e mëposhtme janë një shembull i kësaj. Ne u thamë zbritni të gjithë prej xhennetit, kur t'ju vi udhërrimi ynë, ato që do t'i mbahen aty nuk do të kenë frikë dhe nuk do të dëshpërohen. O bitë e Ademit, kur nga gjiri juaj të vinë të dërguar që ju shpjegojnë shpalljet e mia, atëherë ata që ruhen nga të këqijat dhe kryejnë vepra të mira, nuk do të friksohen e as do të pikëllohen. Ne i çojmë të dërguarit vetëm si sjelljes të lajmeve të mira dhe qortues, pra kushdo që i beson ata dhe bën mirë, nuk do të friksohet e as nuk do të pikëllohet. Vërtet ata që i përulen Allahut dhe bëjnë vepra të mira, do ta kenë shpërblimin te Zoti i tyre, nuk do të friksohen e as do të pikëllohen.